intervistës bashkë, zoti Puckett, prokuroria ka vendosur sekuestrimin e kontenierëve ku gjenden këto mbetje, ka kërkuar depozitimin në një vend të sigurt. Si e keni parë këtë hap? So, Mr. Puckett, the prosecutor of Durrësit has requested the confiscation of this waste, these containers. How you see this fact? Yes, we're really happy that they're taking this very seriously. It is a serious matter, that they are taking it in terms of a legal matter and seizing the ship and basically arresting it. And the next step, of course, is to get the evidence, the absolute truth of what is on board by sampling it and having it analyzed. Okay. We don't need any more suspicions or controversies. We need the truth. Okay. Praktikisht jemi shumë të lumtur që prokuroria e ka marrë këtë seriozisht dhe ka vendosur të bllokojë, të konfiskojë anijen dhe besojmë që hapi tjetër i rëndësishëm është që të gjejmë të vërtetën, që të mos i lëmë hapësirë spekulimeve se çfarë ka apo çfarë nuk ka në ato kontenier, por në mënyrë transparente të zbulojmë të vërtetën. Të jeni ju prezent në analizimin e këtyre mbetjeve? Will you be present when this Keni ju një komunikim me autoritetet shqiptare? Are you communicating with Albanian authorities? Will you be present when the waste will be analyzed? We have asked to be present. In fact, this afternoon I met with the Deputy Minister of Environment and Tourism and repeated our request that we don't need any more suspicions. We need the truth. And the way to do that is to split the samples. This is very commonly done, so that we can have a sample and another third party can have a sample and the government can have a sample. And we all check them to see that they line up and they align. So this is the way it needs to be done. And I will absolutely, if they agree, be there to have that happen. If I have to come back to the country, I will. Okay. So, kjo është ajo që ne kemi kërkuar. Ne kemi pasur një takim sot me zëvendësministrin e mjedisit dhe kjo është ajo që kemi kërkuar që të ketë qartësi, mos që të zbarret e vërteta dhe për këtë arsye ne kërkojmë që një mostër të ndarë, një kampion të ndarë të mbetjeve në kontenier, i cila të ndahet në tre pjesë. Një pjesë të analizojmë ne, një pjesë analizohet, dhe dy pjesë të tjera të analizohen nga laboratorë të tjerë, në mënyrë që të jetë qartësi se çfarë ka pasur brenda kontenierëve. Unë jam i gatshëm të marr pjesë në këtë analizim dhe jam i gatshëm të kthehem sërish në Shqipëri nëse është e nevojshme prania këtu. Dakor, i rikthehemi një herë pyetjes parë. Ju pyeta çfarë rreziku kanë këto mbetje, çfarë shkaktojnë nëse rezultojnë që janë toksike dhe ku e bazoni ju faktin kur thoni arsenik? Se nga njëra anë thoni që nuk kemi një kampion, nga ana tjetër thoni që dyshojmë të jetë arsenik, vetëm sepse ju mendoni që e keni parë, dini si çfarë forme ka arseniku? So where do you base the fact that you say that these are dangerous waste? And where do you base the fact that there is arsenic in this waste? Because you haven't really seen those. So where you get the arsenic in this case? The arsenic we found at the facility where this waste was intended to go. And I'm not saying that the arsenic is going to be in high levels on the waste that is coming in on the Moliva. But it shows that this facility was contaminating the environment with all of its activities. And it had been doing other types of metallurgical waste. Okay. So the arsenic was found in Thailand. Arseniku u gjet në Tajland, u gjet në fabrikën ku ishin destinuar të shkonin këto mbetje. Dhe ne nuk mendojmë, nuk presim që të ketë sasi të mëdha, por nga ajo që është gjetur në Tajland, nga ajo që është gjetur në vendi ku është destinuar, ne kemi dyshime për që në mbetje ka dhe mund të ketë dhe arsenik. Çfarë shkakton nëse rezultatet janë toksike? If it's toxic waste, what it will cause? Yeah, the heavy metals, particularly the lead, will cause great damage to the central nervous system, to brain function, especially harmful for children. And this type of waste is known to have persistent organic pollutants like dioxins, and it has polycyclic aromatic hydrocarbons because they're burning organic material from old refrigerators, old cars, and things like that in the steel recycling process.
So it's not only heavy metals, but really dangerous organic chemicals. Nuk janë nuk janë vetëm metalet e rënda, por ka edhe kimikate shumë të rrezikshme që përftohen nga shkrirja e pjesëve të frigoriferëve, dhe thotë që plumbi, që është për pjesë përbërëse, që dyshohet se është pjesë përbërëse e këtyre mbetjeve, është shumë i rrezikshëm për organizmin e njerëzit, sidomos për fëmijët, për sistemin nervor dhe së bashku janë shumë ndots. Unë kam një pyetje në fakt. Mund të hyjë paneli nëse ka pyetje. Shqipëri nuk kemi industri kaq të rënda aktive sot që flasim në Shqipëri për të prodhuar këtë lloj mbetjeje që zotëria është duke na shpjeguar. Mos ndoshta është një informacion pararendës i cili nuk është i verifikuar, që do të mund të krijonte edhe një lloj paniku tek shqiptarët sot për këto mbetje që po vinë, i panevojshëm për t'u sjellë para se të verifikohet? Sepse nuk mund të përcaktojmë, nuk e di nëse Ladi mund të më ndjekë me përcaktimin, nuk mund të përcaktojmë thjesht sepse diku janë gjetur mbetje arseniku për të thënë që po ne po çojmë mbetje arseniku. Ne nuk kemi, nuk prodhojmë. Okej. Japi përkthyesit kohën e vet. There is no industry in Albania to produce such waste. Pra ajo që thot Çuçi, Clearly, no, we are not producing. nuk kemi industri të rëndë, nuk kemi arsenik, pse duhet themi që ato mbetje janë të tilla? Apo jo, Çuçi? So how we got to the conclusion is enough the fact that you found arsenic in Thailand when you examined the Okay. facility there to conclude that there is arsenic also in this waste? No, I never made that conclusion. I don't know why your guest is saying that. The conclusion about Thailand was this factory receives imported waste from all over the world, different type of metallurgical waste. We wanted to find out if it was a factory that was polluting the Thai, and we found it was. And it was not only arsenic, it was lead, it was cadmium, nickel, etc. The levels were 77 times higher than the safety limit for Thailand. So what we were showing is that this factory was a big polluter and should never have been receiving waste from Albania. Ajo që po thot e përmbledhur është se fabrika ku po dërgoheshin këto mbetje ishte një fabrikë në të cilën në rrethinat e saj u gjetën ndotës shumë të rrezikshëm, arseniku, kadmiumi, plumbi e të tjerë. Dhe fakti që mbetjet dhe ai shkurt mbetjet nga Shqipëria nuk duhet të shkonin në këtë fabrikë. Pra kjo fabrikë në vetvete ishte një vend ku mblidheshin mbetje të rrezikshme nga vende të ndryshme të botës. Dhe fakti që këto mbetje janë nisur për atje e i bën këto dyshimta, por ai thotë që ne nuk kemi arritur në konkluzion që në këto mbetje ka arsenik apo që këto mbetje kanë këtë përmbërje apo të përmbërje. Pra nuk kemi një konkluzion. Pse nuk shkarkohen sipas jush kontenerët, po mbetet në pritje anija në këto momente? Why are the containers still in the sea? Why is the ship still in the sea and they are not back in the land? I'm not sure. The prosecutor, I think, wanted to make everything very secure, figure out exactly where they're going to put these containers. We've made the point that these containers should not be sitting out in the open because then inside them, they are not contained and the rain can come through these intermodal containers. It's important to put them under cover and to get them out of the rain and wind. This needs to happen soon. It needs to get off the sea soon, and I'm sure the prosecutors will do that. Nuk jam I sigurt se pse nuk janë shkarkuar ende në tokë, por mendoj që prokuroria kërkon që të bëjë një proces të sigurt dhe kërkesa e prokurorisë është për të siguruar këtë kontener. Ne kemi kërkuar, kemi bërë me dije që është mirë që këto kontener të vendosen në një vend të mbuluar, larg kushteve atmosferike, larg ndikimit nga shiu, sepse ato nuk janë të izoluar dhe është mirë që të mos jenë në efekte atmosferike si shiu, pasi kjo mund të krijojë probleme. Sa më shpejt që të zbriten, sa më shpejt që të shkarkohet anija, aq më mirë është. Ka Shqipëria kushte ndjenin tuaj për depozitimin e këtyre mbetjeve nëse ato janë të rrezikshme siç ju thoni? In your knowledge, has Albania any facility to take
care of this waste? I've been told by the ministry today that there's a small plant that can do some recycling of this material. I've been told that the capacity of this plant is not very high, and that you have to be concerned too, because the recycling of this material is only to recover the zinc. After you recover the zinc, you still have hazardous waste, and so it has to go somewhere. Okay. You might make a little bit of money off the zinc, but you still have a big problem of toxicity. Okay. Ajo që po thotë është që kur ka folur sot në Ministrinë e Mjedisit, i kanë thënë që ka një fabrikë të vogël në Shqipëri e cila ka kapacitet, jo kapacitet të mëdha, kapacitet të vogël për të trajtuar pjesërisht, për të ricikluar pjesërisht këto mbetje, por thotë ju duhet jeni të kujdesshëm sepse nga riciklimi i këtyre mbjetjeve vetëm ajo që përfitojmë është zinku por ajo që mbetet prapë është sërish e rrezikshme dhe ndoshta nuk është e mirë të rrezikohet aq shumë thjesht për përfituar pak para me zinkun që mund dal nga riciklimi i këtyre mbetjeve. Ju keni kërkuar që ekspertiza e prokurorisë të jetë e hapur për publikun. Nëse prokuroria nuk e pranon këtë, çfarë do të bëni? You have asked for open or transparent for public expertise. If the prosecutor doesn't accept your request, what will you do? It will be a shame because already there's so many people saying different things about this shipment. We need the truth. We need to find the perpetrators. We need to find out if the law was broken. But if the sample is taken and nobody can be sure what sample was taken, then we have a problem. We have just more suspicions and doubt, and nobody needs that. Do të ishte fatkeqësi sepse ajo që ne na nevojitet tani është qartësi, është na nevojitet e vërteta. Dhe nëse dikush merr një kampion nga këto, një kampion diku dhe në mënyrë jo transparente, kjo thjesht do të vazhdon, thjesht do të lejonte që të vazhdonin ndyshimet dhe nuk do të mundsonte që ne të gjenim të vërtetën, kush është shkaktari ose dëmtuesi në këtë rast dhe kush është ai që shkeli ligjin, nëse është shkelur ligji. Pra praktikisht ju po thoni mos i mbani këto mbetje, po ku duhen çuar? Apo i di qeveria në kanalet e veta? So you practically are saying that Albania should not hold on this waste, but where can we send them? Or is it a government job to deal with it? Well, now this particular shipment is a government job because they have taken control of it, and it has been in transboundary movement. It's violated the Basel Convention, we believe. So the government really needs to take responsibility. But in future, this type of waste should only go to a hazardous waste engineered landfill, and they have certain treatments that they can put on the waste to make sure the heavy metals and the dioxins and things are not likely to leach into the groundwater. Okay. This is a very problematic waste. It's definitely a hazardous waste. Po thot, kjo ngarkesë është përgjegjësia e qeverisë shqiptare që t'i jap zgjidhje, qeveria ka marrë në kontroll këtë, por në të ardhmen thot mbetje të tilla duhet të trajtohen vetëm nga tfillet e specializuara, teknikisht të përshtatur për trajtuar mbetje të rrezikshme, sepse këto mbetje janë shumë problematike dhe nëse rrjedhin ato shkaktojnë ndotje të madhe. Okej, e fundit thuhet që këto mbetje vinë nga kompania Kurum, pretendohet kështu, pak në kështu ka deklaruar kompania Sokolaj, kanë qenë depozituar, grumbulluar në portin e Durrësit para se të niseshin. Na tregon kjo në një farë mënyrë se kjo mund të ketë qenë një linjë zakonshme, një linjë e prershme që kanë funksionuar edhe më parë e transportit të mbetjeve. E keni ju këtë dyshim? So it is doubted, it is said that this waste comes from Kurum company. And this is what the Sokolai company says, that they say that they brought him from Kurum, and this waste had been stationed before in Durrës port. So does this raises doubts that this is a road that was used also before, that it was a common way of dealing with this waste? We're afraid that many shipments have happened before this one was revealed. We have several data points. We've seen shipments of this type of material now already going to China. That waste is still sitting in China after being
exported from Durrësit last year. So this seems to be happening quite a lot, and this is one of the things the prosecutor has to determine. Has this happened before, and where did it go, and how much of it, and where did it come from? This is the questions we have to answer. Ne jemi të friksuar se kjo mund të kenë ndodhur më herët. Ne kemi data të dhëna dhe ka një ngarkesë që ndodhet tani në Kinë që është e ngjashme. Dhe kjo është diçka që prokuroria duhet zbulojë nëse kjo ka ndodhur më herët, sa herë ka ndodhur dhe nëse sa herë është përsëritur, sa herë transportuar mbetje të tilla në këtë formë. E kuptoj. Hila, kishe një ndërhyrje apo jo? Jo, doja të dija thjesht